Zotit Berisha për të kuptuar edhe gjendjen e tij, pavarësisht se TikTok-u është tashmë është bërë viral gjithandaj. Kemi gati kolegun Ermal Çorri. Përshëndetje Ermal, gjithçka tashmë është mbyllur. Çfarë po ndodh? Lidret pjesa më e madhe kanë ikur, po në kuptimin kryeministri Rama vjon takimet 8-8 me homolog. E vërtet, ka përfunduar gjithçka me sukses, ndërsa në këtë moment që flasim, sikurse e theksuat edhe ju, kryeministri Rama vjon të ketë dy takime në fakt të parashikuara. Më herët që janë 8-8, sikurse e përmendën, në fakt bëhet fjalë për kryeministrin grek, pra homologun e tij grek Mitsotakis, sigurisht edhe në kuadër të asaj çka ne kishim njoftuar më herët që Mitsotakis do të qëndrojë në Shqipëri, sigurisht edhe për të diskutuar dhe për të zhvilluar më pas takimin e përbashkët me kryeministrin Rama, por sigurisht edhe me drejtuesen e lartë politikës italiane Meloni, fakt një takim i parë që zhvillohet në Shqipëri, dy palësh dhe bilateral në kuadër edhe të këtij samiti pas vizitës së saj në Shqipëri. Më themi që kjo është vizita e saj e parë në Shqipëri, pavarësisht se gjithçka ishte në kuadër të samitit, duke shfrytzuar edhe hapësirën kohore të vizitës për të zhvilluar dhe një takim kokë më kokë në fakt me kryeministrin Rama. Gjithçka duke që ka përfunduar, gjithçka në fakt shkoi më së miri, ashtu sikurse edhe ishte në thelbe gjitha e organizuar, nuk ka patur shmangje apo le themi ndryshime të orareve përveç faktit të konferencës, si cila ishte përdogaritur rreth orës 14:30 minuta dhe ka nisur për afro 1 orë me vonesë, kjo edhe në kuadër të diskutimeve që bën në fakt të gjithë liderët e Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor, ku vijuan në dy sesionet e para, sesioni i parë rreth orës 11 dhe i dyti pra afër orës 12 për të vijuar me gjitha temat kryesore, cilat kanë qenë gjatë gjithë ditës edhe fokusi i këtij takimi, padyshim nëpërmjet deklaratave të bëra deri në këtë moment nga ana e kryeministrit Rama, por padyshim edhe nga ana e përfaqësuesve të lartë të Bashkimit Evropian, sigurisht e patëm mundësi që të ndjekim edhe fjalën e presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, por edhe presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel, të cilët referuan gjithçka ka ndodhur ditën e sotme në Tiranë, duke u ndalur konkretisht edhe me pikat kyçe në rast se do të kemi kohë atë çka është arritur si marrëveshje po i quajmë, por edhe si një dakordsi ndërmjet të vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe të Ballkanit Perëndimor, duke nisur në fakt që nga deklaratat dhe komentet e para të bërë nga përfaqësuesit evropian mbi organizimin e bërë sot në Shqipëri në kuadër të samitit dhe komplimentet, ndërsa pjesa më kryesore sipas tyre ka qenë edhe marrëveshje të arritura, sigurisht se ishte edhe ulja e tarifës së roaming, por padyshim në këtë deklarat të bërë pak minuta më parë në konferencën e përbashkët është njoftuar gjithashtu që do të ketë edhe një marrëveshje të re për sa i përket fushës së arsimit, ku të gjithë të rinj shqiptarë, të cilët do të studiojnë apo jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë, të kenë mundësi që të zhvillojnë atë online në universitetet më të mira europiane. Padyshim edhe pikat e tjera që kemi përmendur gjatë gjithë ditës, si ka qenë fokusi i këtij diskutimi që nga orët e para të mëngjesit. Mirë atëherë, Ermal, të falenderoj për këtë raportim. Kemi gati, kam mbritur në studio për të vjuar maratonën e transmitimeve pa ndërprerje sot të Report Televizion, kolegu Arbër Hitaj, më mbrëmë Arbër. Më mbrëmë në tirë falemderit, ndërkohë po vjojnë edhe punimet, por ka rënë në sy mungesa edhe e kryeministrit të Spanjës, por me sa duket ai është justifikuar duke dërguar edhe një letër zyrtare ndaj kryeministrit Rama, ku ka dhënë edhe argumentet e tij, të cilat do t'ja lexojmë në këto momente. Ku shkruan zoti Sanchez, i dashur kryeministri, i dashur Edi, u gëzova shumë që munda të të takoj javën e kaluar në Kongresin e 16 Internacionale Socialiste në Madrid, ku treguam edhe njëherë forcimin e përkushtimit ton për demokracinë, barazinë, drejtsinë sociale dhe luftën kundër ndryshimeve klimatike. Është vërtet një kënaqësi për mua të kemi sinë dhe mbështetjen tënde në këtë projekt të përbashkët. Fatkeqësisht më është e pamundur të jem në Tiranë për të marrë pjesë në samitin e Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor, që do të mbahet në datën 6 dhjetor, pasi në të njëjtën ditë në Spanjë do të festohet edhe dita e kushtetutës, ditë në të cilën përkujtojmë miratimin me referendum nga spanjollët dhe spanjollët e tjerë të kushtetutës të vitit 1978, e cila në fund 40 viteve i dha fund 140 viteve të diktaturës dhe nga i qast ka udhëhequr bindjen tonë demokratike. Si çdo vit do të mbahet në Madrid një nga festimet më të rëndësishme të kalendarit institucional dhe kjo me sa duket është dhe arsyeja kryesore sepse Pedro Sánchez, edhe kryeministri i Spanjës, nuk ka qenë i pranishëm në këtë takim të rëndësishëm që ende po mbahet në kryeqytet.
Ndërkoh, në studio është bashkuar me mua dhe zoti Lavdrim Krashi, kemi ndërkoh dhe kolegun Ermal Qori, cili ndodhet edhe në ambjente ku përmbajt edhe ky takim. Zoti Krashi, deputeti i Partisë Socialiste, njëkohësisht edhe antar i Komisionit të Jashtëm, është me mua në studio. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ndërkoh, dua të vijoj bisedën përsëri me kolegun Qori. Ermal, për ta përmbledhur këtë fazë, pasi do kemi mundësi të lidhemi përsëri së bashku, çfarë mund të themi? Por në fakt, duke nisur që në orët e para të mëngjesit, ku padyshim gjithçka dukej më së ngarkuar dhe sigurisht edhe në kuadër të një pritje për herë të parë të gjithë liderëve të Bashkimit Evropian në Shqipëri, tashmë që ora shënon afro 16 rreth ora 17, në fakt gjithçka duket e përfunduar pikërisht edhe në të gjithë takimet e bëra në kuadër edhe të marrëveshjeve të arritura, por përposa edhe pikave më të nxehta të cilat kanë qenë të përcaktuar në agjend, por edhe atyre të cilat kanë dalë le të themi gjatë diskutimit të ditës së sotme, duke bërë her pas here dhe në spostim të agjendës. Ndërsa në këtë moment që flas, sapo ka përfunduar edhe takimi pak minuta më parë të kryeministit Rama me homologën italiane Meloni, në fakt një takim i parë ndodhur në Shqipëri edhe në kuadër të këtij samiti, padyshim që nuk mund ta konsiderojmë një vizitë zyrtare, mirë po kjo hapësirë e sajuar ose le të themi e krijuar ditën e sotme pas samitit është shfrytzuar për një takim bilateral dy palësh, gjë e cila ka ndodhur edhe përgjatë ditës së djeshme me liderët e tjerë të Ballkanit Perëndimor, padyshim në me kryeministin Rama, por edhe me liderët pra akashi njëri tjetër. Dita sotme duhet se do të finalizohet me një takim kok më kok edhe me një diskutim ndoshta të detajuar për sa i përket çështjes së nxehtë të detit ndërmjet kryeministit Rama dhe homologut të tij grek Mitsotakis, pikërisht në këtë qendrim të tij pas samitit në Tiranë për të diskutuar ashtu sikurse ishte edhe e përcaktuar ose e programuar më saktë në agjendë. Deklaratat kanë qenë të forta edhe pas mund të themi mbledhjes kryesore të samitit si nga përfaqësuesit e Kosovës, konkretisht nga presidenta Vjosa Osmani, e cila ka akuzuar presidentin serb për atë çka po ndodh aktualisht në veri të Kosovës, ndërsa në deklaratën e saj pak minuta më parë ka theksuar që nuk është zhvilluar asnjë presion nga Bashkimi Evropian kundrejt Serbisë në kuadër të veprimeve apo sanksioneve të munguara kundrejt Rusisë. Se pyetur për Shqipërinë dhe mbështetjen që Kosova ka marrë në këtë pikë nga Shqipëria, Osmani ka deklaruar që duhet më tepër bashkëpunim dhe mbështetje nga ana e Shqipërisë për të çuar më tepër ndoshta marrëdhënie dypakshe, por sigurisht edhe për të patur një mbështetje më të madhe dhe më të gjerë në aspektin e fushës politike të jashtme për sa i përket qeverisë së Kosovës. Megjithatë, deklarata kanë qenë të shumta edhe pas samitit, sikurse edhe Kosova, ato që kanë qenë më të rëndësishmet janë referuar pikërisht konferencës që është mbajtur vetëm pak minuta më parë ndërmjet kryeministrit Rama, presidentit të komisionit, të presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel, pikërisht në kuadër të përmbledhjes së të gjithë diskutimeve të bëra gjatë ditës së sotme në këtë samit të organizuar në Tiranë, ku përpos pikave kyçe të cilat ishin dhe programuar në agjendë, siç është rasti i krizës energjetike, por edhe krizës ekonomike të shkaktuar më së tepër nga situata e luftës në Ukrainë, janë arritur dhe marrëveshje konkrete, njëra ndër to, sigurisht e kemi përmendur paksa, por mund ta diskutojmë edhe më të detajuar për faktin se ka patur një ulje të tarifës së roaming në vendet e Ballkanit Perëndimor, gjithashtu edhe të Bashkimit Evropian kundrejt njëra tjetrës, pasi në vitin 2023 pritet që të ketë një përgjysmim të kësaj tarife, ndërsa më pas, vetëm pak vite më pas, pasi të implementohet komplet, pritet që të hiqet totalisht edhe tarifa roaming, gjë e cila është nënshkruar gjatë ditës së sotme edhe me përfaqësuesit konkret. Çka mund të themi që është me një rëndësi të veçantë, ka patur dhe një marrëveshje që është arritur në fushën e arsimit të lartë, pikërisht në atë çka ka theksuar ditën e sotme edhe vetë presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen për të gjithë të rinjtë shqiptarë, të cilët në vijim do të kenë mundësi të studiojnë jo vetëm në universitetet shqiptare, por edhe në ato europiane në formë digjitale, pra online, që të kenë mundësi të marrin, si thosh, eksperiencë, por edhe leksionet e dhura nga universitetet më të mira të Bashkimit Evropian. Ndër të tjera, të paktën ato çka kemi mundur të shohim gjatë gjithë ditës së sotme në terren, mund të themi që ishte një organizim i cili është përfunduar dhe realizuar me sukses pavarësisht deklaratave, le të themi her pas here në shtyrje të vogël të çështjeve të orarit, që edhe këto të cilat janë të kuptueshme kur bëhet fjalë për një organizim kaq të madh. Mirë, malë falënderoj për këto detajet, besoj do kemi përsëri mundësi të lidhemi më pas për të diskutuar në lidhje me këtë çështje mjaft rëndësishme që ka marrë vëmendjen jo vetëm të opinionin publik vendas, por edhe ndërkombëtar. Faleminderit. Faleminderit. Duke u duat të kthehem te biseda në studio me zotin Krashi.